Tani, gjëja për të sqaruar një herë parë është që aksionet e klubit Tirana janë pronësi të firmës Halili. Kjo është nuk janë të në emër të Refikut, janë pronësi të firmës Halili. Po nuk është jo, nuk është thelbësore kjo. Nuk është kompania që ka lidhur kontratë me familjen Tirana, është një kompani tjetër. Thjesht për ta sqaruar. Tash kështu. Po, nuk i di detajet, tani mos më thuaj detajet, sepse do nuk gaboj detajet. Jo, po nuk gaboj detajet, nuk i di tani kush janë firma. Duhet të sqaroj vetëm disa gjëra që janë të rëndësishme dhe pra janë dy subjekte të ndryshme. Këtë jam duke të thënë. Tani, për sa i përket çështjes klubit, klubi Tirana është dy vitet e fundit është me bilanc pozitiv. Ta kap çik te falimenti dhe pastaj do të zbresë çik më poshtë te pjesa tjetër që ka deklaruar klubi. Si? Është po bilanc pozitiv. Po, merkati është bllokuar. Merkato është bllokuar çështë tjetër, mos ka lidhje me bilancin e klubit me merkato. Merkato është bllokuar. Çe ishte në po çfarë lidhje ka me bilancin e klubit? Po të sqaroj pra. Më bëre pyetje tani. Mund të bëhet edhe për një anketë që mund të bëhet ditë fundit dhe nuk ashtu. Merkato e klubit nuk ka lidhje me falimentin dhe me bilancet e klubit. Merkato e klubit është një pagesë që do bëhet kundrejt 1-2-3 lojtarëve, cilat klubi nuk e ka parë arsyeshme të paguajë me këto kohë caktuar dhe i paguan nesër pas nesër. Ku diun në fund sezonit, sipas nevojave që ka klubi. Është Tirana. Kjo, po dakord, më dakord, nuk është Tirana, po nuk është Tirana. Po sulçe. Po është Tirana me merkato të bllokuar në Shqipëri. Dakord. Po është Tirana. Dakord. Se ke Vllaznin, ke Dinamon, ke po ti përmendë klubet e tjera më pas. Nuk ka lidhje kjo. Tirana është klubi numër 1 në Shqipëri. Kjo është çështje, po jo Dinamo. Okej, okej, vazhdojmë te tema. Nëse nuk është këtë çështje. Se nuk duhet të përhapim gjëra që s'kan lidhje me këtë pjesë. Pra, klubi ka 2 vite që është me bilanc pozitiv. Pra nuk ka faliment. Likuiditetet janë, pagesat e lojtarëve janë bërë dhe ka financa të shëndosha edhe për sezonat e tjera në vazhdim. Janë paguar gjithë lojtarët? Lojtarët janë gjithë paguar. Gjithë. Sipas kontratave. Unë di që kanë kontrata të mëdha, sepse unë di që lojtar me 10.000 euro te Tirana në vit, në muaj. Ka edhe më shumë, se ju doni skupë ju gazetarë, po ka edhe më shumë se 10.000 euro. Sa shkon mund të shkoj? 13-14, po. 14.000 euro një lojtar te Tirana në muaj.